Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani takoi të martën ish presidentët Fatmir Sejdiu, Bexhet Pacolli dhe Atifete Jahjaga. Osmani thanë se i ka ftuar në takim para ardhësit e saj për të krijuar një kulturë të re, të memorjes dhe traditës institucionale, e cila sipas saj është e nevojshme që shteti i Kosovës të ecë përpara. E kam ftuar që të tre për të ndërtuar një kulturë të re institucionale të respektimit të memorjes dhe traditës institucionale, e cila është domosdoshme në qoftë se dëshirojmë që shteti ynë të ecë përpara. Të tre ish presidentët, Jahjaga, Sejdiu dhe Pacolli, shprehën gatishmërinë për të ofruar kontributin e tyre për presidenten Osmani. Jemi duke vazhduar një traditë jashtëzakonisht të mirë të konsultimit dhe koordinimit edhe me ish-presidentin, sepse kjo është edhe funksioni dhe detyra e presidentit të vendit. Jeni zgjedhja e duhur në momentin e duhur për Kosovën dhe për qytetarët e Kosovës. Mendoj se është një zgjedhje e mirë, natyrisht se Kosova tash sa kohë është vazhdimisht në peripeci për proceset zgjedhore, por që ka marrë në shtetin e institucionet më të lartë përfaqësues të vendit. Jam i lumtur që Kosova ka një përfaqësim dinjitos dhe ne do të qëndrojmë mbrapa me fuqinë tonë që kemi, me atë që dimë dhe me atë që mundemi. Një është e sigurt, vullneti dhe dëshira nuk mungojnë. Vjosa Osmani u zgjodh presidente e Kosovës më 4 prill 2021. Ajo është presidentja e 5-të e Kosovës dhe gruaja e dytë në këtë post.